Në raport me çeljen e negociatave, në raport me qasjen e Shqipërisë ndaj Bashkimit Evropian, periudha 2009-2013 ka qenë periudha e cila ka pas një aksion të jashtëzakonshëm pozitiv me benefite të jashtëzakonshme, siç është ajo e vitit 2011, ku liberalizuan vizat, dhe mos harrojmë se liberalizimi i vizave ka pasur një procedurë të jashtëzakonshme të kontrollit, qoftë nga ana e sigurisë kombëtare, qoftë nga ana sepse u futën dhe pasaportat biometrike etj. Por procesi cili u paraprit dhe nga antarësimi në NATO. Kto i bëri Zoti Berisha kur ishte në qeverisjen e vendit, dhe i paralizimin e vizave bëri Lul Brava, mos haroni. Jo, e ke shumë gabim sepse kryeministri i vendit, kryeministri i vendit ishte Zoti Berisha dhe sot nuk kemi në raport me Europën, ne nuk kemi një ministre të korruptuar që vjedh pronat publike se Olta Gjaçka, po kemi kryeministrin Edi Rama. Kështu që në raport me Europën, të gjitha veprimet pro Shqipërisë janë bërë nga kryeministri Sali Berisha.